në këtë pjesë të dytë e emisionit, ku do të lidhemi me një personazh që në fillimet e para e kemi njohur si iluzionist, pjesë në Rai në televizionin italian që në vitin 1995, aktor në filma, rikujtojmë gjithashtu edhe marrjen e një sërë çmimesh nga ish-ministri i kulturës. Në vitin 2011 ka ardhur me emisionin Enigma dhe tani prej vitesh hulumton në studime të ndryshme. Jeton në Itali, ka nisur të studioj dhe të hulumtoj rreth shumë studimeve që lidhen me historinë e shqiptarëve. Është Nadir Mura dhe unë e përshëndes më njëherë në këtë moment e kemi në një lidhje në Skype. Përshëndetje. Na kishte marrë malli për ty. Si të kemi fillimisht? Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Na e sjell gjithë jona. Nadir, unë është një pyetje në fakt që ja drejtoj përgjithsisht të ftuarve tan, por juve që kemi edhe larg dhe kemi kënaqësinë ju kemi në një lidhje në Skype në fakt, si jeni fillimisht? Si po shkojnë gjithë gjërat? Jam në momentet e fundit të realizimit të një dokufilm që për shtrigat e inkuizicionit. Jam këtu në Napoli tani këto kohë, derisa të mbaroj ky film dokumentar që do shfaqet edhe në kinema. Dhe është gjithmonë me një fjalë një argument që flet gjithmonë për mistere dhe enigma. Okay. Do me thënë, me sa kuptoj nga përgjigja juaj, jeni me punë, jeni në një energji që ju ka karakterizuar gjithmonë në fakt. Super e ne ju kemi njohur. Okay. Më vjen mirë mbi të gjitha që jeni mirë edhe që jeni me punë të bukura dhe me projekte që keni për të treguar edhe diçka për të thënë për gjithë publikun. Ju kemi njohur fillimisht e bëra dhe prezantimin si iluzionist, por tani keni kaluar në një, le të themi, stadës, në një fazë krejt tjetër, në studime dhe në hulumtime për historinë e Shqipërisë, për shqiptarët. Si ishte i gjithë ky rrugëtim që ju çoi pikërisht këtu, sepse kjo më duket se është një temë ndjeshme për shqiptarët, ë? E vërtet, e vërtet. Shiko, po filloi le të themi rastësisht. Unë besoj që rastësia nuk ekziston, po le të themi rastësisht. Që un pas një evenimenti që do bëja në Rom, ndodhen disa fakte dhe nga aty filluan studimet. Studime për të kuptuar në atë parë se çfarë kishte ndodhur, pastaj dal nga dalu futa në studime të mirëfillta. Dhe kështu që ishte krejt rastësisht emisioni Enigma, le të themi, sepse ishin disa le të themi shkrime që un kisha bërë për të kuptuar disa gjëra, disa mistere. Kështu që duke u theluar në këto mistere, aty pastaj u futa dhe në mëtej, derisa arrita dhe tek gjua shqipe, tek prejardhja e trupeve shqiptare, etj. Etj. Se unë besoj, në fakt është vërtet, që ne në ratë të parë duhet të njohim vetveten. Pa njohur vetveten, është sikur ti të ekzistosh, por ajo pjesa tjetër që ti nuk nje, është sikur ti të shkosh tek dikush për të marrë një punë, e zëm. Këtu për shembull në Itali është jashtë mase e përhapur. Ti kur shkon në një punë, para se të shkosh aty duhet të çosh një email ose duhet të prezantohesh se kush je. Nëse ti nuk ke një background, si do shkosh? Aha, ke. Kjo që nga çfarë filloi çdo gjë. Kur jeni një orë, kur i keni filluar këto studime dhe kur e keni marrë seriozisht, le të themi, këtë punë, për të ditur dhe për të kuptuar diçka më tepër për ndjesitë dhe për përjetimet tuaja emocionale ose krejt personale, si kanë qenë reagimet tuaja kur jeni njohur kaq shumë me rrënjët e Shqipërisë dhe me kaq shumë informacione që mbase nuk e kishit pasur qasjen për t'i ditur më përpara? Absolutisht jo. Surprizë jo, shumë? Jo. Shife, unë gjithsekush jeton në atë, le të themi, guackën. E jeton guackë sepse çdo njëri nga ne ka një projekt. Mirë po ko është shumë shpejt dhe çdo gjë që ne bëjmë ecën kaq shpejt sa ti nuk e kohë t'i japësh diçka e tjetër, prioritet sa aty objektivi që ti ke. Kështu që duke patur një objektiv të caktuar, ti duke mos patur kohë, vjen një moment që ti duhet të ndalesh se s'bën, sepse ndodh diçka që të ndryshon rrugën. Dhe nga i moment, fillon edhe ulumton. Tani, ideja e zbulimeve ndodhi për shkak të asaj bisede që thamë dhe më përpara, që unë duke mos njohur vetë veten, nga i moment, është sikur unë, edhe në premisione, ose ku do qoftë, edhe në këto kanalet e mia, mundojmë që të shkoj që nga rënja, nga gjeneza, nga filimi, që dal nga dal të kuptosh pastaj se çfarë bëhet deri sot. Të pak të një sintez të të gjithës, nuk po themi që ne mund të zgjidhim në një moment të shkurtër, po që kështu fillon, dhe kështu fillova dhe unë përsa i përket studimeve
të gjuhës, të rënjës shqiptare, etj. Etj. Dhe mendoj që janë shumë të rëndësishme. Shiko, mund të shtoj një diçka, të më falësh që jam kaq gjatë në këtë pyetje që bërë. E mirë kuptoj, pa tjetër. Por, unë duhet të theksoj një diçka shumë të rëndësishme. Nuk e kuptoj dhe s'po e kuptoj këto kohët e fundit, se ka shumë pak, po temi disa muaj, sepse ndodhi që nga momenti që unë fillova të bëja video, pak njerëz e dinin që autori i emisionit Enigma isha unë, sepse unë fisja gjithmonë në numri shumës, dhe nuk e dinin që ja unë, dhe pastaj kishte një redaktor që i redaktonte. Por, okay. Po thoshta, shumë nga këta, tani që kuptuan që jam, që isha unë, tani thonë, po pse, ky sigur bënde e magjistari, që pun ka ky që meret me këto gjëra, ose ky nuk është etimolog, ose ky nuk është të vënë nofka të ndryshme. Unë duhet të theksoj një diçka të rëndësishme, që shumë e rëndësishme. E para një, ku është problemi në qofë se dikush ka fjetur deri dje dhe u zgjua sot? Një. E dyta, okay. Ku është problemi në qofë se ti do që të kërkosh të kaluarën tënde? Dy. E treta, më e rëndësishmja, në qofë se unë bëj një pyetje, ku është problemi që të diskutohet? Dhe okay. Katërta, që është më e rëndësishmja, unë jam i bindur, e kam shkruar edhe nëpër libra, që njerëzimi është, ka bërë evoluimin në tre faza. Imaginat, projekt, ndërtim. Mirë po, imaginata, kohët e fundit është shkatëruar, sepse nuk e di për çfarë arsye, kush e bëri, apo pse nuk më interesone. Por, duke mos patur imaginatën, imaginata është ajo që ti thua, po sikur, edhe të vinë imaginata, dhe nga i moment fillon dhe studion, nga momenti që studion, që është projekti, ti fillon dhe e zbaton pastaj. Dhe e fundit fare, pyetja e 5, është akoma e më rëndësishmja, nuk e kuptoj ku është problemi i të tjerëve, se unë po shof që shumë po dynden për të devijuar, për të ofenduar, apo për të ndryshuar mendimin. Unë nuk po ofendoj, askën, nuk po them asgjë për askën, nuk më intereson për kundrazi. Qoftë, të gjitha shtetet fqinj, na kanë bajtur, na kanë futur në shtëpijat e tyre, respektoj, nuk po flas as kundër njërit, as kundër tjetrit. Unë po flas për një diçka mundet që tjetë në këtë forum, që i përket gjithmonë gjenezës e cili prejnesh. Ah, okay. E qartë, a ju kanë shqetësuar deri diku këto reagime, le të themi këto pyetje se duket futesh me një synim edhe me një qëllim për të përçuar informacion, histori, gjenezë, studime dhe gjithçka tjetër, edhe kalojmë në një devijim pse e bën ti, si e bën ti, se kjo ishte mendoj thelbi i gjithë gjës, apo jo? Gjithare, e the fix fare. Me në fjallë, e kur po flasim për një diskutim dhe diskutojmë për një diçka. Exact. Un thashim kur gjë një njeri të zgjuar, një njëri të zgjuar e nënvizoj, që thot me fakte, shiko, unë të them se kjo është kështu, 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 pastaj është ana ime, radha ime, që unë të diskutoj dhe të them. Dhe ti, nga bisedat që bëmë para praktikisht se të vinim këtu në këtë emision, më pyet, ky studim që ti ke bërë përsa i përket gjuhës të këti studiuesit Sforca, ku e gjete? Dhe unë, me pak fjalë po e them tani që ta dinë gjithë. Ky studim ka filluar në vitin 1993 dhe në vitin 1997 u botua në për, le temi shërbimet sekrete, apo në disa vënde të studimeve shkencore, për të bërë i famshëm vetëm pas viteve 2010. Pra, u bë një studim shumë i gjatë përsa i përket gjenezës ADN-s e tjere, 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 për të klasifikuar ADN-n e popullatave në botë. Që që në ratë të parë njërë kanë kaluan shumë vite për studimin e kësaj dege. E dyta që është akoma më e rëndësishme, pse nuk u tha deri sot, po u prit deri në vitin 2015 që të shfaqej. Dy. E treta, që është akoma më keq kjo, kur shkon dhe diskuton me njerëz, sa më se ka thënë njëri kështu, se ka thënë njëri kështu. Njerëzit në botë, e kam thënë me mira herë, nuk kanë shkenstar, opo mite, tjere, tjere, dhe mundohen që ti gjenerojnë nga zeroja. Ne kemi disa fakte nga të tjere, të huaj, jo shqiptar, dhe ne mes vetit, kur të si thonë këta kosovarët, a duke thënë, jo mos e ku mërveshti ti e magjistar, apo ti e marrë me këta, apo me i tjetër. Nuk po flasim se kush je ti, po flasim për faktin. Ky është fakt, kaq. Ky është vërtetuar shkencërisht, nuk është se kam thënë unë.
E qartë, është e qartë. Nadir, të lutëm, duke dashur të të kthej edhe një herë pas në kohë, konkretisht në 2008-ën ku ke nisur të studioje, pas një agjërimi 20 ditësh. Çfarë ndodhi konkretisht gjatë këtij agjërimi ose pas përfundimit të këtij agjërimi që patë një qasje ndryshe në studimin edhe në hulumtimin që do vinte më pas? Unë kam anashkaluar në këtë bisedë, sepse për shumë arsye nuk mund të them. Shumë arsye. Për shumë arsye dhe se cili ka një mënyrë komunikimi ose një mënyrë thënje për disa argumenta. Ky është një argument shumë delikat, por që unë me një fjalë duhet ta kap me pinca. Dhe atë që ka të them dhe vazhdoj ta them gjithmonë, në qoftë se ka ndodhur diçka, për shembull, unë kërkova që të gjeja se çfarë ndodhi, nuk kishte as prift, as hoxh, as shkencëtar, as kush që nuk mund që mund të zgjidhte një këtë mister, le të themi. Kështu që isha i vetmi që mund të pyesja, por ka një problem, shiko. Ne njofim rreth sipas shkencës kuantike, njoft 0,4% të botës që na rrethon, sepse limitet tona janë shumë të vogla. Pra, duke filluar nga dëgjimi, nga shikimi, nga prekja, nga luhatja, merre mend që edhe vetëm nga ndërgjegjen e na duke sikur qent janë qet, është qeni dhe nuk e ç'është qeni themine. Por qeni ndjen vdekjen 15 ditë para ose ndoshta edhe një javë përpara se të vdesë dikush. Pra, ku qëndron zgjuarësia, niveli i zgjuarësisë të një njeriu me një qen? Do thot dikush se do të fillojnë tani, do shkruajnë, e di. Por unë bëj pyetjen, si mund ta di një qen dhe një njeri jo? Ose të tjera. Pra, duke u bazuar në këtë, në shkencat e Mirfilta, që ne njofim vetëm 0,4%, ne 99,6% nuk e njohim. Si mund të pretendojmë ne që njohim një pjesë të madhe? Ne nuk mund të pretendojmë, sepse ky atëre, jo vetëm është egoizm, po është direkt ignorancë mund të quhet. Në qoftë se ti si shkencëtar më thua që ne nuk e njohim botën që na rrethon, po janë influenca të gjeneve tanë që nëpërmjet atyre fotoneve që kap nga emetimi që bën çdo objekt, ne shohim botën kështu siç na duket që mund të jetë me ngjyra, po ne nuk e njohim, është me ngjyra, është bardhëzi apo si është. Pra duke parë vetëm nga shikimi po flas tani, kështu që duke u bazuar në këto që ne nuk njohim asgjë nga bota që na rrethon, pra jemi shumë larg, duke filluar nga këtu ti mund të hapet me miliarda, jo miliona, pyetje atje jashtë dhe mund të hapen edhe porta ndoshta, që ti të kuptosh me të vërtet botën se çfarë ka atje jashtë, ose mund të mos ta kuptosh fare, por diskutohet që duhen ulumtime të mëdha. Dhe unë atë bëra, me fjalë, duke u futur thellë, duke studiuar, mundova, me fjalë, që të paktën të bëja atë që s'kishte bërë askush deri tani. Për herë të parë, një iluzionist bëri një program televiziv që fliste për studime alternative, pra emisioni Enigma. Pakti që të gjithë të njinim, ose të kishin njohur si iluzionist, e bënte më të vështirë, Nadir, për të pranuar kështu në anën tjetër? A mendon që në këtë aspekt, nëse gjithmonë ka qenë avantazh për ty edhe famë, edhe dashuri dhe gjithçka tjetër, vjen një moment që pikrisht kjo gjë të kthehet në disavantazh për aspektin tjetër ku ti zgjodhe? Shumë vërtet. E po unë bëra një truk aty. Përdore një truk. Të lutem më ndalo këtu. Frisja në numri shumë, së thoshja, ne të emisionit e Enigma kemi zbërthyer këtë, ne kemi folur këtu, ne, e frisja gjithmonë në numri shumë. Doli pas 10 viteve, zbulova që isha unë. Kështu që e lash njërë njëri unë, mendje njërzore që të gjitha ta që më tiki sot që janë njëra dhe falë të Zotit, që kuptuar që kishte me të vërtet diçka pas atyre pik pyetive që bëra, sepse emisioni Enigma bëri diçka që s'ishte bërë, dhe në Itali, ndoshta edhe të tjera. Nuk është për presumpcion, por unë bëra një diçka, unë i vura që të gjitha në kandar, me i fjale bëra me pikë pyetje, nuk anashkalova, qoftë nga njëra anë që mund të thoshe që ekziston, por qoftë dhe nga anë tjetër që mund të thoshe që nuk ekziston, duke ndejtu në mes dhe duke patur një pjesë këtej dhe një pjesë këtej, të dyja së bashku duke u përballu me njëra tjetërën, gjenin një nivel
Dhe ky nivel bëri që sot të ketë me mira që u hapën dyer për sa u përket këtyre studimeve alternative. Dhe unë falë Zotit që sot shoh me qindra, me dhjetra programe televiziv që mundohen të bëhen paraversisht si emision Enigma, dhe me qindra njerëz që më falenderojnë çdo ditë e shihni edhe nëpër portale, duke më thënë me fjalë që të rifilloj prapë emisionin Enigma. Atë ka shijuar, le të themi, më së shumti dashuria e njerëzve kur të donin dhe kur të shikonin si iluzionist, apo tani që je shfaqur në një aspekt tjetër edhe më shumë si studiues, ose kë preferon më së shumti? Shiko, tani kalova të 50-të dhe kështu mendohet që tani fillon pleqëria. Kështu që nuk diskutoj që të bësh ato iluzionizmat e mëdha, zhdruke, prerje, jo hidhesh, jo nuk e di, gjitha këto, nuk është më koha e para. Nuk është më koha, Nadir? Jo, qoftë më moshë. Po, shiko, nuk diskutoj, unë do të tregoj një sekret tjetër. Unë vazhdoj akoma me e spektaklet e iluzionizmit, dhe pak shumë pak njerëz e din këtë. Me një fjalë, unë vazhdoj, jo në nivellet larta televizion, më ftojnë për ditë, po thuaj, në për televizionin që të shkoj, por nuk shkoj në televizion të bëj më spektakle, sepse zgjova që të jem në një, le të themi, u futa në një udhëtim tjetër, udhëtim të studimeve alternative. Dhe mendoj që jo sepse diçka është me bukur ose më preferuar ose jo, por them me që se më bërë pyetjen kë preferon. Shiko, iluzionizmi më dha atë që publiku të më njihte, më dha që unë u bëra i famshëm në Itali dhe pastaj më njoftën dhe në Shqipëri, pastaj dhe në Greqi. Por, po thosha, spektakli iluzionizmit më dha atë që unë jam sot dhe unë kur nuk mund të tradhtoj, kur nuk kam për të tradhtuar. Tani, se kush është ajo pjesë që unë gjej vetë më mirë, mund të them se nga sot, sepse i kam parë në të gjitha vëzhgimet këto gjatë jetës, në të gjitha drejtimet, dhe kështu që duke vëzhguar nga largë, them që duke qenë në këtë situatë sot, është e nevojshme që unë t'jap kontributin tim me atë që di, sepse ka shumë gjëra që unë nuk kam thënë, shumë, jashtë mase. Si për shembull, njëra ka qenë dhe një nga këto që kam folur para pak ditësh, me fjalë për sa i përket gjuhës edhe kombit të ilirve, që si pas studiuesve kanë ekzistuar 6.000 vite më parë. Tani kam edhe gjëra të tjera, kam me mira flet aty të disa studiuesve që edhe të disa dokumentave shumë të rëndësishëm që nuk mund të shfaqen për momentin, për shumë arsye, sepse mendja e njerëzit është, mendoj, jam i sigurt, është si puna e fëmijës. Në qoftë se jep shumë për të ngrënë, ai mbytet, kështu që duhet japësh dal nga dal, ky është truki i tij. Okej, e kuptuam. Do doja të ndaleshim pak edhe tek ajo që ka marrë vëmendjen edhe angazhimin tuaj momentalisht, tek dokufilmi Na Ishte Njëherë Pulja. E ndjekim një pjesë të trailerit për të gjithë teleshikuesit edhe rikthejmë për të na duhet pa tjetër. Le shojmë një herë tani edhe rikthejmë sërish. Le të rikthejmë në intervistë ndërkohë që jemi duke ndjekur pamjet edhe Nadiri ndërkash nga të regon se për qëfar bëhet fjalë konkretisht edhe si erdi ideja e këti dokufilme. Shiko, gjithmonë ideja erdi në sajtë këtyre kërkimeve dhe studimeve. Njeriu ka patur kontakte për herë me format të tjera jete. Dhe kontaktet që ai ka patur, ato në disa momentet jetës janë ndëshkuar ose e kanë ndihmuar njerëzimin në zhvillimin e tij. Mjaft të kujtojmë disa, për shembull, për të thënë, për shembull, në shkencat, Mendelejev. Mendelejev, duke patur një kontakt, bëri tabelën që ne njohim sot, tabelën e elementëve, ose thuhet që Leonardo da Vinci të gjithë ato perla që bëri dhe ato studime dhe ato shpike që ai bëri, sepse ai ishte i bazuar në disa kontakte që kishte me forma të tjera jete. Dhe në mëngjes ai ngrihej nga natën ose në mëngjes kur ngrihej i shkruante të gjitha këto me anë të një pasqyre që ti shkonte mbrapsh, që askush mos ti zbërthente se çfarë kishte shkruar, sepse ishin studime që do zbërtheshin pas disa viteve. Në fakt, shumë nga studimet e ti u bën realitet nga shkenca pas 500 viteve. Pra, ne duke u bazuar në këto,
Unë, më falë. Nuk kam më truk tani, për të shkuar tek publiku. Po, duke bazuar në këto, një miku im që është edhe producent këtu në Itali, kemi punuar në disa projekte këtu filmike, sa po i fola për këtë, me njëre mori për zemër dhe filluam që të përshkruanim, pa e më tha, unë nuk dinë nga ta fillojnë, Adirta. Shiko, bëj ti të duash. Dhe e fituam atë çmimin, me qalë, fituam që të menim të ardhva financiare shtetërore, sepse nuk ishte folur deri në këtë moment ashtu si që duhej, me pak fjalë flitet për shtrigat e inkuizicionit. Me fjalë shtrigat ku ishin, ose magjistaret, si mund të quheshin. Magjistaret, le të themi... Se gjëmë do njerë të fjallën shtriga dhe magjistare dhe ka një konetacion të frikshëm dhe ridiku, e? Sepse kjo është mëndja njëriu. Shiko, do këthejmë sërishë, vetëm do shkëputem pak. Kemi ko apo jo? Kemi 21 minuta? 3 minuta në total dheri në mbyllet intervistës, kjo që duhet të tregojemi koncis pak. Po, njëriu është mësuar... Shiko, po ti thuash sot njëriu të dali dikush në diku, në një... në portal apo ndoshta edhe në lajme, e të themi për dikë, të jetë njeriu më i mirë në botë, e të themi që ky ka bërë këtë gjë dhe ka bërë të keqe, kot, një falso, njerëzit besojnë më njëherë. Me fjalë nuk thellojnë që shikojnë, pa ta shikojnë një, është e vërtetë apo jo? Pra, 90% e njerëzve po thuaj janë kështu, në këtë formë. Por ato që u servirën, thotë ashtu është. Me fjalë nuk e kontrollon vetë. E njëjta gjë ndodhet edhe me këto. Me fjalë, nëse ne i na është bërë në mendjen tonë, me fjalë, që ato ishin shtriga, ato ishin magjistare, etjere, etjere, sepse kush kështu është nga vitet e inkuizicionit. Ne sot për ato është një konotacion i keq, por ato nuk ishte gjë tjetër, veç se kontakte me format të tjera jete. Ne kemi akoma sot edhe në përtrojet shqiptare, që me anë të fjalëve, ose me anë të prekjes, etjere, etjere, ose të shenjave, mund të shëroj njerëz. Dhe kjo është faktike. Biles, unë sa afrëmi, e kam folu edhe për emisione, po sa afrëmi do flasë sërish për sa i përket forcës së fjalës. Mendoj që me anë të fjalëve, kombinimi i fjalëve, mund të krijojnë gjëra të tmerrshme. A është kjo një botë frymore deri diku e pasigurt në fund të ditës, mbase ndaj të cilës nuk jemi të mbrojtur? Si e shikon Nadir këtë? Shiko, të gjithë jemi të ekspozuar, sepse të gjithë jemi pjesë e universit dhe çdo gjë është vibrim. Pra, edhe fjalët janë vibrim, shikimi ju është vibrim, çdo gjë fjalët tona, aktivitetet është vibrim. Pra, në qovë se ne do thellojemi edhe do të dimë se si mund të lëvizim brëndësi të këti vibrimi, ne mund të bëjmë ndryshime të papara. Që që duke u bazuar në këtë, unë fillova studimet e mija që të shikoja në qovë se këto ishin të vërteta apo jo. Dhe përsa i përket shtrigave të inkuizicionit, ato kishin vetëm kontakte me formatira, jetë e mirë po njeri ju i brisht në ato kohë që akoma nuk dinte, me qënëse kishte potencialin e saj, mi fjallë që të bënte atë që të mundte, mi fjallë ose ti digjte, ose ti rihte, apo ti fuste dhe në burg, apo nuk e dipse si, mi fjallë duke mos patur informacione shumë të mëdha si sot, mi fjallë, dhe nuk duke mos lejuar që tjetër kusht të bënte tej guackës së tyre, sepse në qose e keni vënë re, që të gjithë ata që kishin kontakt. Jemi në limit të kohës. Fjallë qoftë për nga njëra, apo qoftë edhe nga... E dina dirë që kemi shumë gjëra për të ndarë dhe shumë gjëra për të reguar, po koha televizive ka shna lejon. A mundem, mbase pak jashtë kësaj për cilën jemi duke folur, të bëj vetëm një pyetje që deri diku në mbeti në mëndje, the që nuk je më gati edhe mendon se është qështje cikli edhe jo më show në televizion edhe gjithë shka tjetër, por për njerëzit e tu më të afërt, ose për ato që ke përzgjedhur, ti i vazhdon, le themi, disa spektakle iluzioni. Është e vërtet? Jo vetëm për njerëz shumë, me fjalë, unë jam, le të themi, drejtori artistik në shumë evenimente. Kur mund të shohim, kur mund të shohim më nga ato shfaqjet e tua që na lënë pa fjalë? Po, ndoshta dhe në një okazion të rëndësishëm, pse jo? Me fjalë, nuk i dihet. Nuk i dihet. Ashtë të cishë mund mos na e kështë e marrë mëndje që mund të të shikonim do njëherë me studime, edhe me vepra, edhe me realizime, dokumentare dhe gjithë shka tjetër, në base mund kemi dhe ndonjë rikëtim dhe ndonjë moment veçantë të ndinë. Të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi që ju kishim në këtë lidhje dhe ju mirpresim në studio, me shpresën që do t'ju kemi kur t'jeni në Shqipëri. Falenderit shumë.
Përshëndetemi këtu, kënaqësi shumë. Kemi publicitet tani, jemi në limit të kohës, kthehemi shpejt.